Hills, Ferizaj. Hills. O, zot, që pas ka morë malli me ardhë në punë. Gafur? Tezat? Kuku? Kokna ardhë gabim. Moj që kjo është punëtoria jonë? Ku i kanë lënë mërë haletet? Mos jeni hi mërë hajnat? Që zyrja jem? Që zyrën s'ma pas kanë morë? Ku a more kompjuteri jem? Sa fotot i kam? Karrika. Qa pas ka ndodhë, mëre? Të thirri, mëre, të zakin. Ma pas ka bo bllok. Ku, ku, mërë, më pas kanë vjedhë edhe venin e punës? Qa u bo, mërë, kështu? Shku. O, të zjagona je ardhë. A je mirë? A je mirë? Qysh është nona? Mirë, faleminderit. Ata bineshta janë mirë? Po, mirë janë te. Qysh po kalon, a ja paske nis punës, a? Po qysh m'ja nis punës, ku janë haletet, ku janë senet, kur që s'kishna? O, ti një mes je konë, këtu ka ndodhë shumë gjëra. Qa ka ndodhë mëre? Na i kanë vjedh haletet, kompjuterin, zyrën, karrikat, tavolinat, krejt. Kompjuterin tem ma kanë vjedh, karriken tem ma kanë vjedh. Krejt i kanë vjedh. A di mërë sa senin e kam kompjuterin e? Po ata hajnat zvesin, ata qatë punë e kanë. E kush e ka vjedh? Ku e din kush e ka vjedh, një kojshi po thot Zezaku e ki shefi po menon që Tezaku. Ku e qa dojna me bo mëre A po dhimen edhe ty, a? Po po më dhimen, se unë mësova me punë tash, po ta pak pauzë, po... Po mu s'po më dhimen se rroga s'na i ka dhonë. A ta ka dhonë rrogën ty? Parasysh unë e kam Tezak. Unë e Jo, vi po, edhe pa po. pare shtë. S'e kam problem. Hajde, hajde, shkoj me këshyrëm, shka ka ndodhë. Po s'kishe qa me pa krejt, thot. Ha, Gafur, 700.000 nëna. Se ty vetë sherrin tash e njëri. Bre Zoti të mbaroftë. Po i poshtër ishe kom. Gone shumë mirë ku ke ndresë, sa të shumë e bukur po dokesh. Faleminderit Gafur, e di që jam gjithë e mirë. Edhe po përshtatesh me këtë farë derën antracit. Po bre, hentën e. Po. Çka bove? Kush është qaj njeri gipsirat? Ka vjen kanaqi kënej. Shefi mëre? Edhe mu më dok pak si Tezaki, po si n'dyshime jam. Qështu gips? Ha, Gafur, veç mos mujsha me të arrit ngat. Bre Zoti të mbaroftë. Gafur! Tezak? Shef, sa... Qa u bo Tezak, ku e ki komen? Po, këtu është po përmas, she. Arapi katit Ah, katër, përmas. shefa. A Zoti ty të mbaroftë, jo rabi. Qa u bo Tezak, a ki nevoj për ndihmë? Po, A do me hypë në shpinë Tezak? po shuj se di qa bre, çfarë shpine. A je tu lujt filma me ninjën shefa, qa je bo kështu si ninjë. A ty Zoti të mbaroftë. Qa i ke bo, mëre? Qa i ke bo? Unë këtu kesh, qysh qa i ke bo, qka ndodhi në Prishtinë, unë i kam fajt. Ku në Prishtinë bre? E qa je bo kështu? Kush është ai farë lupe? Si lup, a të ka grrith një lup, të ka vra? Qysh bre naj lup të ka vra bre, o zot, a zot, a je marrë normal ti? Po qa je bo kështu? U më ka rri ai lupa. Si lopë, mëne që e të fol? Po ku të rejli u, pa vesh shken ta në shonë. Po fol ka dhe jerë ma tash. Ja, i gore po bëni me mua s'ka. Po ju, po lupa, s'ka logjik. A i lupa në te ora atje. Kishë s'pediun e kush është. A pse s'mi ki kallzu që ki lop? Jo, more, s'kam lopën, është ai ka lëshu dikush lopë të pas ka vra. Te ora po thot një lopë. Po fol more çka Kush ke more ai pa lopë? Si më silli me huj të mi që shkua me thur gordhin, bre. Pse të zaki tem ti kështu ja bën? Që i Po ki bro? prit se s'pe di asë në qa po ndodh tash, a me të fol ty a këtina. Hajt, fol me të. Çka i be të fol me ata huj, çka i, a mon më kallzon. O, gjo, Mo, më se po të dhim kanë shumë shef, ama so ori të mi keshit atje. 60. Ku 60? Qa atje 4 orë që ke? 40 ishin. Po, a, po, ani gati Po njëjtë. ti e di që kjo s'di me llogarit, s'di matematik. O Koli, kush ish ai farë krymolli aty? Tha nuk janë 60 orit gafurrit, 20 janë të mijat. Përshkru ma pak shef që shu do ke? Po i shkret, po qysh do me ta përshkru more kjo që shko ka bo? Ti as jetu e po, a? Shef, a mund ma përshkrun çka ka ndodhë për fillimit, se unë s'muj me dit Ah. krejt senet çka ndodhë, unë i dit do, O, ma të krejt se shkruft di. ty hoxha edhe të shkruft aj që i shkruan gurët e vorreve emrin ta shkruft edhe datën e sodit aty, Amin. datën e lindjes edhe datën e vdekjes, bashkë me 14 shkurt ta shkruft. E për Amen. çka more shef, për çka u bo kështu? So qysh më për çka më shkua me thur orën që e kum ble prej teje, Po. bre të vroft aj zët me Po gjithë orët ta. kër, po mje, po orët një mi. Po çfarë pare është mërë aty si ishin 60 ori, po 40, erdh njëri me do kryt madh një me një farë kapuqit zi. Me një antenë që të me wireless, a? Po qasi me anten. Mi gja shef ki. O ta hong drejt si me gjërë shef ki ty. Edhe? Pa qa je të bo që të thash pe thuri që të ore kum ble. Pe i kuj muti tha ke ble, thash pe i gafurrit. Oh, E, tha në unë ty dhe gafurrit veç e ka kopi stëpës. Qa si hu që i dojsha me thurën e me ta, bame, bume, bame, pa qysh e shet aj të këne mizës, ha, 20 orë janë të mijat këtë. Pas ka ra fort vella, shef a e ka dorën në ronë. Atje ngara në LLT gjithë venin e pare, nëzi kemi thy durt kështë e ka pas mirë Ta durt. thejv zoti qofën ty. Pas Ju ka ku ra- ki trend familjarisht, unë më orë të familja jote më mreju Ja, mua. ja, i tash ve sa s'ka dek dhe 2 vjet desa. Ma keni rrejt të zakin, Ku ma koj keni si rrejt. gjoja, si koli, shvek, si të më ka prit stëps 3 metra pi të kem ka do. Jo, ty nuk të reja, unë ty të Oh. rej. O, Ti ka mu dole mreja. o burr, thash ta spjegoj që shë puna, tha nuk ka kam interesant kur gjë, ti tha me thur orën tem, kurje! Bam me bu me zhagu më ka ngre, zhag. Po më dhimesh vallai të zak. Dhe qysh mëre ma shet ty të kële miqës, mëre, je më dalë me ti. Sa kom ditë, shefën kishe kejte i unë, jo është po më i pas ke kështu 300 euro, Të mos me zak, pagu më fal, kadastorin. Ja shtej me pak. Haletet ku janë bre? O, na i kanë vidha i gone aletet. Ta ngallë na kanë lonë, nxerrëm kanë pru qysh jëm konë fillim para 22 vjete. Krejt do të mi ble të reja tash. Ku për neve? A petin të zak kush ti ka vjedh? Po me dita i të zjagone shkoja shkërdhej 700.000 nona, po s'di kush i ka vjedh, po thënë një zëza. Mos e mërzit, A, mos e u mërzit dëra, shef, po, se kejt buhun, vesh nash më kun. Po shnosh, a po më sa shnosh jam. Nuk u dash me shku vetë, pa unë vetë mua. Po ti a thema se kam sa kërkuj, mos të ti kërkosh, bre. E parës shef kur mi jep, Se lat pare, bre. tatën me 40 ori Po tjerë. ti a peshe që ju me të zero, bre, po ti a i po Me ta shtyne i dita, Shtyma, valla, sa të mulet. Bo, mër mos jara në dozën, mërë që që i të i bo? Shko po shef që atë, shko ullë pak. Hajde të zak. Meti, mo. A do me të nimu të zak? A të Jo, nimaj jo, pak? jo, shkoj, Jo, vetë. se i ka shtaga të rezervi, ko. Ku, qa o kam dhimet këtë zak? Zemrën ma këputi. Jalla, e s'po më dhimet, as po më intereson. Po ti s'ti interesant se je shku e kishtin bele, zotit vraft. Unë veç ja kom shit, kjo dash me më thirë në telefon me shku bashkë aty me thurë, me dit ka është, jo me shku në kryen Po veti. s'di unë e qysht ka besu ai ty kur ti dy lidhje si ki me të matematik, po qa di gjo ti? A në matematik s'di, po gjeografi di, me kanë kufizohet Venezuela. O, nije ku E se hini. din, normal. E kom një ide. Ngam. Hajde. A po të kujtohet natën e vitit të ri që të. Që këtejshë? Me shefin, me Po. të zokin që folshim që to jashtë. Po? A po të kujtohet? Këna fol shumë, ai bash qatë natë pa të fol, pa nol. Edhe? Që na premtoj, që tha pajtonu jo, se mas vitit ri, unë kam ja u ble kerrin dyve. Jo bëve shërren se s'na i blin. Yes, rrenen, jo unë të zokin. E Ky që- është i fjales. E po shkojna mi marrë kerrët tasha? Ta unë dreqi, kuj se ti vish interesin tënë e këshyrë. Jo! Po me morë, po shkojnë ashta shti pi thojnë se gjyna bre, pi thojmë, me që ato pare që ki dasht më na e ble, neve kerrin, merre blej haletet. S'po na vyn kerrin, na mirina, me trotinet. Po bën, A hera bën? parë që ja ke qëllu njët me që ti Gjyna, o kam dhimet zemra Hajde, po më a shkojmë i thojmë? Hajde, na shti Hajde thoj kalon ti pak se mu shumë. po më vjen pa lidhje. Hajde, u kështu. Si kryone. mësu me Unë e bo, gjithën e, të si mësu me bo mirën e gonë. Të zak, të zak, Hajde të e kam një lajm të mirë edhe një lajm të keq për ty, cilin pe dan? Hajde qatë A po mundëm she? Vëll, vëll pak, vëlla. Ani. Të keqin për të njera, Hajde qatë keqin. të zak brej kum pos do fotografi aty në kompjuter që na ka vjedh qaj zë zaka kush the, Bash kena konë shef. qysh mi kthyje kum pos me gafurin do fotografi të mira. Edhe mu më dhe ma shumë ti qaja fotografi. Shumë e kena pos një fotografi të mirë. Veç pak se me si të vesh nuk po një qëtë. Dile ani. Ma kam shef. Po thëm, Po, tash me këto, po. po thëm, në kompjuter që na e ka vjedh ai zë zaki që the ti. A, E kum pos një fotografi të mirë me gafurin. Qysh m'ja bo tash ne? po, zoti, a jeni normalit. Po, Qysh bre, po bre, mu mi kam një këtë haletet kjo ka një fotografi. Po ti, pasha zoti e për shtot me këtë lopën se dhe kjo dhe ma kojke fotografin bre, fotografin e në bre. Mos ja përmen a fotografi. për të të mirin tash. U kry i I keqi. ka lajmin e mirë tash. Hajt, Kena vendos shef në emën të popullit. Fal. Qa keni vendos? Nuk jenë ku vend këtu. Dy pika. Ngam, kena vendos, a din atëherë që na patë premtu për vitin e ri që the mas vitit ri kam ja u ble kerret. Neve dyve që mu pajtuna. Që, që kam ja u ble kerret? Ja, Je- Po mos u gutët e zak, mos u Gjithë gutët gut. që shtë, gjithë që Gjithë ata. po gutesh. Qa, bro, qa u bo me të? S'ki nevoj me na i ble me që ato pare që ki dosh me na i ble kerret neve, blej haletet. Bëne një punëtori, blej haletet. Po ti folëm shef kerrët që ke pos Po, me na i s'ki ble. nevoj. Hiç mos na i A ble. bënin? Blej halete, ndreqe Se na servisin. s'na ka një. Po, jo kom një, po s'po me me besu, bre. Po, po, shef. Po, shumë e vërtetë është. Si, si më kanë ndodhë me në zinje e mirë. E, Pa, po pa, mos mos o gut se ta koj nonën halkut, kom thonë gjithë gutësh ti. Mos ma shaj mër të zakin. Ja, se ja, kam- Sa tha në unën? po thëm, po Qysh e ti folëm kerrët e blej haletet. Allah i la, po më kanë zënë diçka drejt se... Po, vëllai. Boj, po më thëmë. A s'ke- Ja, ma të zak se unë jam e ndishme koj fill. E kujna ke që ke ide, Allah i la. Pasha buken e jem ja ke. Gonës shef. Po e që dita, Allah e ti, po... Si, si po bën ti si ideja. Qëre, edhe për sërati, a çka ti blej do banane shef. Haj vet bananët, pse më jo I me të smut o njeri. I muti e ti. I, i i smut. smut. A, se s'po një që nga jetë. A vish me ato të mojtin po nina? Se të majtin ka pak 50% më tha miku. jetë. Po, a bishe më ma kesh urdhu të zakin, zuti të vrau. Qysh Unë mi a si kry në veshin konë. tash? Si dolëm sonë të piktuj që ka fal me atë mut migje, kalzaj thuj, kum gabu thuj, mos e ngoc njërin dhe të thurë orën e vetë. I tham shef, mos ta nin me gja shef ke. I I fort o shef, ushtrinë e ka kryn Kroaci. Së të na interesu heq. Ajtë besë shnoshët i ka lënë se kjo mësu gjdo muj e rejnë mishteria që shtë. Ti si je normal, a? Pse Ti mërë nuk une? je normal. Ti ti si je normal. Po të bëj edhe ty që shtë. Mos falë, zënë Mua? jam burr. Mama, mama mu se djekesh. Shef, a penal? S'mu nuk më nol. Eh. Allah i lega fërra folët e najsana lehen qatë qanej. Mos javë në veshin të zak se qet, qet po njën. Dhe dhe më do këtë diçka ha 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 ha. Ej, këna mërë e pithua shtë? Po të bëj për gips edhe ty. Kënë mëre e bën për Si y të gishti. bëj? Apo vjen mrena servis? Ule mëre kryt. Hajde për para. Hajde. Ku po shkani bre? Heh, Shëbe e ngrata. Në ka bre këtë gjithë kush kësa tezje. Qërë ti tha, premtimin e kerrit që ka thonë më na e vle, merri paret e vlej haletet. Si si tezje kur të kish? Vëllai flet e di që më lakmoj kiteze, po s'kam qa me bo. I ka ra hise këti Gafurr lopës. Eh. Vetë mrena. Kanë e kërcënon të nërsy të zokit tem? Po jo, më i gonë, në veç dashta nërsy shefit, më kallzu i forë se ti je dashuria e jetës sime. Unë ty të dua shumë, më i Pasha gonë. zotin gips, bëj mazi se të zoku. Po jo, mëra, ajo ke veç fore, se ti je dashuria e jetës sime për ty edhe pulsi rre ndryshe. Zogjët këndojnë dhe pranvera vije në sytë e tu e shumë i gone. Hajde shkojmë t'i Ti më thojmë mre mu. shefit. Hajde shkojmë t'i thojmë shefit i bërtita. Haj, ta marrej qefin. Vurri. Nuk ka kështu, apo një, qështu janë burrat? O, Gafurr Zeza. Qa e orë mërë ka qërë ti oj, gjo. O, që? O, unë që një orë jam ardhë. Qysh bë që një orë? Pe në unë vekim. Jo, shef, për kurit në i kanë vjedha letet, më ka shtu një farë vullneti i punës në tetë, këto jam konë. Qëlli vullneti i punës kër s'kem me qka me punu, bre. Po, për, bashkë për që ata pe di që s'kina me punu në tetë, po vitash. He, lë, po i lë. Se sa janë konë aletet këtë, nomin e pa të bo. Atëherë s'di tash më ka lëshu një farë vullneti, shef, shumë herët po vi. Qa ke bo mërë me gjithë këtë shiqer këtë? Ti pruna, shef, se këtë jeta po të shkon një, thash o më lëzohu pak. Me shiqer? Po, mërë shef, ma o më s'ki ku me shku. Pa ku kanë të mirë, shef? Ajo një, ajo. A i sigurt që është shiqer që ta me bu? Që ta të kusht prova ishin ma thomën. Po, më në shef sheqira. A më ka prish mu gëja o burra qa, në në vend, që ta të kusht që po thu? Këta ma thomën ishin. Qysh po dukën? Dyqyrë se të tharë bre? Po të orë në punë që atë i shkon njoni të i gjujt pi lokalit, tha mi ka dalë afati tani morane. Zotë të varam. Qyrë me ka dalë afati? Po dhe kish dalë afati. Ka dimërë që sheqerit Helmon? Po shef tha sa i gjuna të bile mi hajmë gjysh të kur t'jena në pauzë. Po t'ja pëshi që janë tharë. Ja mu të mëllë po më vinë. Qëre Gafurr. Shumë jam ka dëshoj që të zoku në i ka vjellë së alete. Që të zakë mërësën, kom të zaka shumë. Që është qëlli të zak? Qa po më është për ma pështil më abetin, Gafurr? Xhabir Gjoja. Qka ka bo? 99% qa i ka vjellë së alete që të. Po jo mërë shefa i këshia tha zezaki, jo të zaki. Qa ka thonë këshia? Një zezak tha, i të zaki nuk është i zi. Nuk she miraj, hajde ti. Po thua? Ja, ja, se, a di qysh, se natën të menu se s'kisha qa me bo gjumi së marrë këpi Maroku, i vetmi hajnë që na u ka pështjellë që saj është Xhabir Gjoja, saj të zoku jetë. Jo, bre shef një dy fëmi, kom po një dy që të lushin, kanë këshirë ata mos na i kanë marrë. Qysh bre gjitha të alete ka 2-3 mi kila këtë fëmija, po ti ai gare e ka bëna. Po ku e din fëmija sa janë 2-3 mi kila, ata i kanë kap, sa i na konë në Ferizaj, kanë bojt edhe, hajt. Mos u mundo me ma përzi muhabetin. Unë në ta dyshoj, shef. Ti dyshon kon dush. Edhe ti dyshon kon dushën e po dyshojnë të zokun. Edhe besën po ta dho pa qit gjithë ty i bën e la. Pse more të zokin, shef? A din që të zoku e ka nonat shoqën tonde? Mua dhe ti ka 20 nona se sa kam interesant se mu malli më ka hup, t'ja peshe qysh na kalon bre. Ja, boll kesh, na kalon këtë, na i kish marrë. Gjë që kam e qitë edhe që del qaj, Ja nuk del, nuk e lëshoj nërë 60.000 euro dënim. ja nuk del, ashe. Veç po të kallzaj. Se Ja. ajo, po kona ditë të shku të me lujt futboll, më ka thonë. Ku pe diti ku konaj? Po që të kem na bashkë, apo shkoj me lujt futboll? Ku ke bashkë bre? Që të mërë që kem që i folet ti? Kujna i fola bre? A se ke po ti hiqa? Jo me dëshprimi ku ka kona e që i pat me pi antifriz. Edhe të qyre që po them, shumë i dyshim tjeti mos ma përziti mu dëshprimi, dëshprimi s'te zoku, s'te zoku. Po edhe dëshprimi u konë që ditë mu pas kanë përzi, se ja të zoku së konë pi vitit të ri. Unë kam e qitë në gjëgjë, e ti thuj qatë dush, sa kam interesant. Qyre be qysh na kalon, veç qyre, veç qyre. Ja, thot, kreshe. S'po kam vullnet me ardha s'pun të ri bre. A që unë e po shef, por që ata po vi herë, se s'di Edhe nuk ka. besën për ta dho. Edhe njëkohësisht edhe për të falenderoj ty edhe të zëngone që ma këni leju tash mos m'ja u ble kerret, po me që ato pare me maru servisin e ri, edhe të zokun sa të dënoj, edhe tokën e shita atje gati, këtë që të pare kam me maru një servis që ki mu që dit, këtë tjetër, në bëhet ka më rokë është e shea, Të ri shef këtë me maru, a? Krejt E pi këta fillimi. që me bo? tokën a me lonë qështu, A si lëshojna- muzej. A lëshojnë këta në masazh me bo, në frizer kanë një sen. Lëshojna me qerotaj dhe të qelin që dojnë, dhe të dojnë për gjysë, dhe të bojnë që dojnë të. Po, A unë shef. kam e qelë një servis të ri, besën për ta dho, veç mos po qa yme. A na jep rrogat me rregull atje, në servis të ri. Të këshyrëm njerë që është bëhet puna. E thirri tezën në që s'ma jep rrogën, a din që ma pat rrita ja atëherë A, tezën. po më kërcënohesh a çka? Jo, jo, vesh llafu bojmë qëtë. Eh. Llaf mas darke në pikë ditës që. Që është? Ja se, i vetëmi hajnë që u pështill ke kësaj do çaj, Xhabir Gjoja. Ja, nuk është aj. O, për pak e hongë të hongë drejt shqerë su Habiba. Inshallah, inshallah nuk e qetë gjithë ai folaj të zoku me të porën pas ka me na zbulu. Do të me thirë në telefon mi kallëzu që mos prano kur gjë. Ja, më në servis. Qërë. Ty be veç në konë qëta, vinë që atë e kapsa dhe këta kish pos mi vidhaj. E, mëre zët sa kirri, unë reske këtë, e sa puna u bëjke, e nëzejem ja u konë atë. Se vjen puna jetë kë vend, ta ngallë si këm shtimet. Edhe zyri atje këtë me të thotë, koj këtë zjagona ditë kurini, po tash nuk dia e dhim ke kompjuteri, o fotografia që e ka pos me gafurrin kompjuter. O besë më pja si kam e qenë një servis të ri që keni mu që di që kam e bo. Që kam gjallë, kam e investue për inotit të hasmit e të hojnam, e dashakezve kam e maru një servis me standarde evropiane, që besën për jam dho, ha, keni me po edhe vetë që kam e bo. Veç inshallah më jam zoti ymer. A thu pej qa prodhohet më në kja? Më konë pej letrës mund më shky, po nuk po shkyhet. A nashta është pej plastikës. Po jo, s'është plastik. O, shef, mirë mëngjesi! Mirë mëngjesi. Qa po bësh magar po vanohesh në punë gjithë? Qa? Qa po bësh magar po vanohesh në punë gjithë? Qëllëm punë mërë unë veç pi mërzie po dal. Ku, çfarë punë pa halete, oj løp. E unë që po vi? Kush po të thet me orë ka qere ty? A mos me ardha? S'ki nevoj me orë ka qere se si jem të bo sen. Veç po do këm që të si të hëpt. Qa bone shef të që shkalove? Kur qysh be, natën të për me qatë me da ondra, me da zi për natë për shë ondra. A ti shef ondra, shefa? Qysh bre edhe ti pse që kam në që nuk shoh ondra ne? Po vesh. 100 herë të kom thonë që unë shoh ondra. A, e mësova, shef. E mësova. E çfarë ondra po sheh, shef? Bardhezi, çfarë ondra? Të zëngona e ke po? S'ko, pse me pa unë të zëngona ondër? Po thash, në ashta të lifore, mas i tha. Ani që e shën, ai natë fola, i bëj thëm Gafurit ka bëtë fola ondër. Fola bëni shef. Falu për i. E çka po tjetër? Je tut në sena? Jo, veç që më tut, po një farë ondre, që 2-3 herë që pesha që atë ondër që është. Jo, mëre zët i sholla më plotësohet qysh pesha. E qysh ke ajo undra? Di qysh, bona pore. Apo në qëtë rrogat, a? A ondër kom po, haj lëp. A, po. Apo në qëtë rrogat. Tani? Po është ondër bona pore, edhe vendosa jo këtu. Po e, e, e marova një lokal, Çagllavic atje. E gjeta një farë veni shumë i përshtatshëm. E të maroj një lokal, një servis. Di qysh, një hymje në tonë, a di hymje në këtonë, dalje në tonë, s'kish nevojë me shku rikfersa di për me dalë. Mm -hmm. Këtë vinçat e rinjë në nona nena, për bollë kënej zyre. Me viqa isha? Ha? Me viqa? Jo viqa. Po me çka? Vinçat këta që që e kërë. Po, po menova që viqa, tha Këtë të ri, vinçat e të kaltër, të kuq, të lifore atë, di qysh për bollë kënej në zyret edhe në katë porë, edhe në katë dytë, di qysh. A din aty, një por shkolla njëna, një por shkollë kënena, po është zyret, nalt, do zyre, edhe kështu bo edhe venin për me hongër bukë, mos me pas nevojë me shku kështu veç kur kem qef, a din, mm -hmm. kur dojna me nrru pak, a din ushqimin, se bukën e bojnë aty. Si qysh të zjagone, e bëj ke bukën. Zyra e shkon të po. zjagone aty. Nuk, nuk e qela zyrën me këqyrën e po të qysh lokali është me fort kështu qysh kisha qef qysh e paramenojsha e kisha qel, kur e çova në mëngjes, Eshe. S'o kërkun hiç. Jargoni të kumta. Cili jargon? Atë që ke fjetë, a ondër dhe që e shikon? Jargoni jama? Po dhe. Po dhe, po. E, ma shef. Jashtë të zërtjoni. Uj, çfarë ëndrre e mirë, bre. Kisha është për një me, bre. Po pse ëndërr? Mëraj Gafurr gjoja thojke. Shef, unë i isha ëndrrat me epizoda, kur du me fa apet, veç bi apet flej dhe shoh vazhdimin e ëndrrës. S'ka shans bre me ndodhë kjo. Ku pe di unë që s'ka shans, po s'e kom provu kurrë. Pa e provu e, apo më e vazhdoj që ta ëndërr se la. Bash kam e provu. Hajde të zjagone hin me kom djathtë. Me cilën kom shëtan? Me djathtën. E qa është me djathtën? Wow! Sa bukur! Eh. A zyrja jem shkja? Sa për informim të zjagone, kjo është zyrja jote e re. Hajde, kom. O, Ti kallzoj orën ditë, qëre të zjagone. Bash ulesh qitu, bash qaty. Kompjuterat! A i kom fotografit në të? Cila fotografi, bre, Me kom? Gafurrin. Cilat fotografi me që e të thonë? Po ato që më kanë metë në atë kompjuterin tjetër që na kanë vjedh. U, këta kërsas shuplok lepiti. Cilat fotografi ma t'ju kona ajo s'ko këtë kompjuterat e ri janë krejt. Po një ka dalë të zakë që apo qartë është, se s'bë Qa mu po qartë se tash është objekti i ri. Si ti si Gafurri ato fotografi ju keni? Po bëni të reja, t'ju ha të reja si krejt senet e reja i keni. Ani, mos bërtet se tu. Ulo, që ku e ki venin, këto që kompjuter, dash ulesh që atje, që atje i pret myshterit, kur vjen ai myshterit, thuj ulo që aty pret që tash vjen O, shefi. zot, po mirë. Apo të pëlqen? Shumë, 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 shumë tepër. Shumë faleminderit të zak. A E pëlqen? rrogën a ke më arrit? Në ta rriti, bre, rrogën, s'është problem rroga, po e kom pos problem ditë viti që të. Wow, tepër, tepër, tepër bukur. Të zak, të zak, tash kom me ardhë para vaktit në punë. Po normal që vjen. Wow. Pa peshe, thojnë rri drejt se zoti ta the qofën asi. Qa është? Të tru, e, Trum. qysh thojnë Rri bre? drejt se zoti Rri drejt se zoti të qetë drejt, adin, Qa ajo është? Mirë. Nuk tu, po. Pe di, pe di. që ku e ki ujtë ftaft atë për me pi, ki edhe të nxehtë, ki çajna, ki kafe, e ki edhe një zyre nalt atje, është edhe kuzhina. Seriozisht e O, kia? nalt atje këna Po që unë e bukë s'baj. Jo, jo, s'po, ta më në me bo më në ti bukë. Që ta, ta dish. Ekstra i paguj punëtorët për bukë. Wow, Apo të pëlqen zyrja të Shumë gjata? të zak, tepër diçka. Far karika. She, heqëm, heqëm po qetë. A, a po mjep edhe të pare me të zak? Sa po të vyjmë bre të gjagone? Pa se me të zak 1000 euro, kam i qëtus. Fund të mujt 1000 euro kam e të qitë në konto, mos tanin. Ti ishte ashtu. Po është fillimi tash vetë se e këna nis, po mua alo Për po me ndoket. të shku marti me bo se vap mu duhet. Ani veç mos të di Gafurri se lyp edhe ai më nërë ti, e di qysh është ai. U kry mos tani. Se mua alo ëndër po ndoket që ky realizim që u bo. Edhe mu di që s'di. Se dikush mundohet me ta bo shirën, po ja shehojnë, a peshe? A peshe. Na i vi dhe haletet atje ai qeni. Halal i kuft zëzakit. Që tash ko të këtë të reja. Ja, për si ma mrin ymri mund që si zyre më ul, aty Edhe- më çfarë kushteve i kena pas atje. Edhe që ka mazalisht, në Çagllavici jena këtë. Po bre, S'ka ma zhuro ma atje vele vele, Ma, në këtë veç qytet, na jena këtë. qëtë. kena mu knaqa, kejt kena mu knaqa. Për i bret zotit kena mu knaqë. Ku ka furri? Tu punu, që atje do ulej tash me A guxo me hi tash ai këtu, unë guxoj anej. Të këqyrëm tash masi lokali i ri flosëm me Gafurrin, qysh po sillet situata njerë. U kry, a mo të zak, kerret mos kemi na i bli, a? Se tash i ki bo senet. Po me investu paret të çfarë kerrësh am keni thonë jo si paret e kerrën me investu në lokal. E që po mbet tash Po, për në kerrën? të zak, vish tash, vish pyetje ta bona, ti mos u nxej. E kam bo ligjin tash për rrugë 13, në rrugë 13 ja u blej ka i kerr qa po tani. Për me a? Po, inshallah. Hajde, inshallah të zak. Ma i miri je. Shyqyr që të kam të zak. Dhe që inshallah si u thu tonë veç është. Ju, E, jani e, të s'ti zak di. e kam unë. A po më len tash të zak lutna me putja Merro, se kam shumë mësov tash angazhime. me ambientin Po. këtë që ku ki aty me Lutna. digitron, me këtë i ki. Mos më pengo E. punë tem. Se po shkajmë punën e. Që janë të bo këta djemë mre? Gafur! A, shef! Poja çka poja? A, shef? E kem një mledhje të shkurt. Po? Thirri edhe ata djemë krejt qitu. Krejt, krejt, a? Krejt të bëj qitu. A po vini veç pak, bre, se po na thirr shefi? Hajde edhe ju, hajde. Qe, shef, krejt janë. Cili jam me fakultet për juve shtë se po më përzini? Ja? Këta dy ku kanë shef? A këta dy? Po. Jo me renxha merrni në thonë? Po? Renxha të punoni jo, ecë në punë jo. Jo me shkollë të mesme, ha? Po, shef. Ta me të mesme, ha? Po. Jo me do faveja, me do qka jaguara, me do pak ma, se ata me renxha me fakultet atje përgjegjësi ma e madhe. E A unë, morën vesh? e unë shef, Ha, shkun ata, edhe këta këne janë, nisën. e unë shef që jam pa shkollë. Ti, hajde mas meje. Ka çka jonë edhe ti. Hajde. E mësova, shef.